bësh. Ne do shkojmë do atakojmë, do provokojmë gjithë Po, kohës. po dhëmbët do mi la jo kjo Kristi. Ka bi, bam, Qa tjetër? bam, bam. Po ti, edhe mund të vinë të na bin bam bam. Nuk do A, po, shkëputet, e rëndësishme mos thuash, po shkëputet fjala dora. Jo po andej po këtej. S'ka fytyrë këtu tash. Tashi vetëm ka vetëm një qëllim. Fitoren e grupit dhe të fitojmë imunitetin. Pra do të thotë që neve zgjidhim njëri tjetrin. Ne do fitojmë. Mos më zhgënje Kristi. Ne do fitojmë. Normal, dorën tu. Unë po, Ne do sigur. fitojmë. Ne do fitojmë. Ura! O zot me se li qana pone. Ka me goca. Si shoqata Ka që, në pamera. Kështu pak më interesante. Kjo është shumë... Jo, me ne është interesant. Si ke tanin aty. Dorë për dorë. E, pa i ken skaj. Ti rri, ti ble afër mali, afër... Thirri që si më ta thrashish. Po pra, po rikthi nga Kristi. A e kanë vendos Mos to. u përqendro me përqendro. Po, mor jam e fokusume, Shqip. Jo, Po mos shmund Ti- kemi ata më fare, Shi, fare. As o, për Senaldon, zoti as për madh, Tankolën, ma je nxit këtu janë. jetën. 1, 2, 3, Boll. 4. Ja, ti e çuditshme zemër. Nuk jam e çuditshme. Jo, kjo gjë mu nuk më ndikon Nuk ju duke fare. interesante që Okej. kishte lënë katër goca, ku diun çka kishte bërë. Ishte për diçka tjetër, thaja. Po çfarë ishte? Na thuaj ti sekretin. Brikena është spostu në grupin e Stenaldos, Mateos dhe Malit. I erdhën Pra, trut me vonesë, interesi është Mateo dhe Brikena bashk. Juela me këtu dhe Ina është kthy ke E kupton, grupi po, me Mirit. televotua të jashtë, e kupton. Po e ndanë ata për me heq atë. Shteshi mund të fiton për gjë. Unë mendoj që kushdo që të humbi i pari del direkt televotim. Apo jo? Dhe ne Po fitojmë kuptova, imunitet. unë, po kjo tha imunitet nuk ka lidhje me kush e shkon. Tu është vetëm rezistenca. A kupton, vetëm ai që bëni Gabova. E shkëpus tani i pari, mendo mendja, se mos del nominim. Se mos Unë e është di. nominim shkëputja. Kush pra, prish shkëputja sfidat është këtu nominim, je po, ti o vërtet. Kristi. Mund ta prishe sfidën edhe Unë nuk du Futën mes. Shpejt tani, prit, shpejt. Shpejt. O, ma Ma di thënë pak shpejt. këtë? Vej aty, o tan, veja këtë herë. veja. Okej, hajde. Gati? Ta marr çupin unë? Gati tan. Do ma veshësh o Kristi? Tan mërthej këtë. Hajde tan. Po mos u shkëput. Tana, do me marrë një më Ua, e kam vetë mrapsht me pas ftohtë tan. Gati. Po tash mos i tani jemi në rregull. Filluam. Okej. Tashi mundohu që e të pash zotin, pasha zotin. Trim për do, hajde herë. Hajde herë këtej. Mos e qesh, ti thjesht mos e qesh fort. Në thjesht Boll, tani, boll. Me ndjek Kristi. Po nuk do lodhemi që tani. ne. O Kristi, foli pak tani, tani. Po akoma s'jeni lidhur o. Dyshele në një portë, dale, dale. Jo, ja, dorë për dore, apo? Dorë për dore. Ashtë, ashtë. O, breki! Banjo, banjo. Tashi neve do të çdo veprimi në mënyrë.